Një person në Gjilan, gjasa ishte me gruan, është konfliktuar me një person ku kanë filluar të rranë mes vete. Gruaja ka hyrë në mes duke tentuar t'i ndaj, dyshen, ka pasur lëndime në kokë. Policia Kosovës ka njoftuar se viktima e lënduar ka pranuar tretman mjekësor, ndërsa një person është arrestuar. Ankusja Femën Kosovare ka raportuar se derisa ka qenë me bashortin e saj, janë takuar me të dyshuarin mashkull kosovar ku të njëjtit kanë filluar të rrahen mes vete, dhe derisa ankusja kishte tentuar që t'i ndajë, i dyshuari ka goditur në kokë, me çrashti ka shkaktuar lëndime trupore. Viktima ka pranuar tretman mjekësor, ndërsa lidhur me rastin i dyshuarit është arrestuar dhe me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje.